Se përdojnë dimbojmë gjatë që matim, më rëndaj. Po të bëjnë surpriza. Të bëjnë surpriza që matim? Pa. Se të bëjnë që matim? Të gjithë me u bëjmë surpriza, e papi? Ja, nuk i thot, nuk i thot. Edhe Resita nuk e di. Po bën surpriz. Papa. Se tani ti ke një surprizë ambi. Se tani ti do të flet gjumë. Po prandaj tani do të bëj, po pa pasaje po do rini këtu drejt atë. Po ja, çe çoj do. Çe çoj do vaj jo. Po pasaje papi se voni ki më zemër. Po ti e nëna nga ora 4. Ja, ashtu i. 3 gjys kap. Ha. Rini këtu lozën çike. Çe çe ti e bëna. Po i thash unë, se mori turi, i thash unë dhe vejmë një në ndi. Sa po turi të përësirë nga parë në kishë në mami? Në mami jojë. Dhe se janë të flesh i gjumë të i papirë, apo ja? Jo, do të përshu kishë. Po jo më s'ka që, apo do shtërimi me papirë fare? Do një mos që këtë gjatë që matën, mi? Ajo do shtrim. Mirë. O lave duke të lave çik, o lave. Ja, ja. E skaj, mirë. Do ne vëmë çik pak fare çaj, çaj, pastaj do shtrim për babin këtu. Mirë. Mirë, mirë, le, ndihmoj sa duash. Mirë, dakor, mos. Pastaj do flesh. Po jo më vishë e prava ato tjera të përbija. Ato që kishtë dhe. Po mi më mësë nuk të rri aty, jo se të punojnë. Po të të një pak në. Po të një pas kemi marë në alë të syze. Kam bërë jo. Ka rëzi për hap buka. Êshtë larë për hap buk. Pesh me papi.